Një shpërthim tritoli ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm në qytetin e Lezhës. Shpërthimi ka ndodhur rreth orës 4 të mëngjesit në banesën e punonjësit të policisë së burgut të Shënkollit, Paulin Deda. Fatmirësisht, nga kjo ngjarje nuk ka të lënduar, por vetëm dëme materiale. Siç raportohet, sasia e lëndës plasëse ka qenë e vogël dhe është vendosur në pragun e derës së jashtme. Në një intervistë për News 24, polici i burgut të Shënkollit shprehet se është kërcënuar edhe më parë dhe e lidh këtë ngjarje me detyrën që kryen. Kam rreth 7-8 vjet që punoj atje dhe në Shënkollë ndoshta është detyrës më ndonjë. Nuk e di, unë probleme me tani më kanë, nuk kam pas privat. Çamon gjet ndodh dhe vetëm për ndoshta nga ne, kam pas dhe gjëna të vogla, po i kam marrë jo serioze atë punë. Kanë qenë gjëna që ti thosh. Është i fortë shpërthimi? Thëmë drejten, ishte i fort, i frikshëm, ishte se unë kisha dhe me zhëmit të unë afer, derës, dhe ma shumë ishte punë se u tajmë vajza, kishte mi një shumë dhe po të frikin, mas, nga që ishte afer, mas më hapa i mori i dhëmës. Policia ka nisur hetimet, ku deri më tani bëhet e ditur se në vendin e ngjarjes janë gjetur prova që mund të çojnë në identifikimin e autorit.